Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, salavatet ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Neste ne Ramazan, ne mi ekateçi ne katra tetra. Popurfundan. Jemi në prag të iftarit e kësaj dite, e cila veç mo është afru të përfundohet. Dhe i gëzohemi suksesit të 20 ditve dhe kësaj 21 dit me agjerim. Lusë Allahun e madhishem që këtë gëzim në e plotëson me ditën kërë të takohemi me Allahun subhanu me talë. Dhe në këtë kohë iftari që lutja agjeruesit nuk thehet mbrapsht, e lusim Allahun e madhishem, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afa fa'fu anna. O Allah, ti e falës, e don falin, na fal neve. O Allah, ti e falës, e don falin, na fal neve. O Allah, ti e falës, e don falin, na fal neve. Falje e cila përveç që na i fshin gjunahet, i shlyn edhe gjurmët e saja. Nuk ngelet asgjë për asaj që na kemi bu. Dikush prej selefit, vazhdimisht e kishte bë këtë dua, të gjitha levizjet e veta, O Allah, ti e falës, na fal neve. O Allah, ti e falës, na fal neve. Edhe pasi që kishte vdek, i kishin pa në andër, kishin thonë, si shpëtove, ka thonë me lutjen time, O Allah, ti e falës, na fal neve. O Allah, ti që e din të fshehtën, O Allah, ti që e gjithë fuqishëm dhe i krijesave tuja, më jep jetë, për deri sa jeta është e mirë për mua. Dhe ma me shpirtin për deri sa vdekja është ma mirë për mua. O Zot, ty të lusë, të mjapsh frikë, respekt dhe për ullje ka shiteje, kur jam me njerëz dhe kur jam vetë. Kërkoj për teje fjallën e sinqertë, kur jam i knaqur dhe kur jam i hidruar. Kërkoj për teje të mbësh të matur, kur jam i varfur dhe kur jam i pasur, Allahu Ekber. Kërkoj për teje begati që së përfundojnë, knasi që nuk ndërpresin. O Allah, kërkoj për teje të jemi knaqur me caktimet e tuja. Kërkoj për teje që të kemi jetë të kançme pas vdekjes. Kërkoj për teje që të kemi knacin e parjes në madhin tënde. Të merë malli për takimin me ty. Pëndë një dam të theksuar. Pëndë një sprov të lethicë dhe të devijuar. O Zot, në stolis me stolin e imanit. Dhe në bënd të udhëzuar dhe udhëzues për tjerët. O Allah, fali printe tonë, ata që kam vdek, jepu gjennetin, fali dhe mishëroj, jepu gjennetit dhe rritva grada në gjennet. Ata print që kemi gjallë, jepu shnet, jepu pleçni të let, jepu rahati, pranoj i veprat e mira që i vërna ta, dhe jepu vdekje të let, ja Rabbel Alemin. O Allah, neve në udhëzov, në bon udhëzuas, ne e bdje të dobishme dhe veprat mira, kërkem për te e dje të dobishme, furnizim halal dhe të bolshëm dhe veprat pranuara. O Allah, hakun si hak në e të rego, dhe në mësot të pasem ata. Batilin si batil, në mësot të shohim dhe në largoh për e tëra. O Allah, ruaj gratë tona, që kujdesim për ne, për familjet tona, jepu shnet, jepu bereqet, jepu sukses, jepu rahatik, nasi, lumturi, ja Rabbel Alemin. O Allah, ruaj fmite tonë, u dhëzoj ata, mbushja zemrën me dashuri për Allahun, me dashuri për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me dashuri për Islamin, për namazin, për Kur'anin, me dashuri për dijen, për leximin, për veprat e mira, për angazhimin, për ndeshmërinë dhe moralin, ja Rabbel Alamin. O Allah, djemët e tonë, bëri të devotshëm dhe sinqertë, gratë e vajzat tonë, bëri të devotshme, të ndeshme, të moralshme, ja Rabbel Alamin. O Allah, hoxhallarët e tonë, shpërblej me shpërblimet më të mëdha që i ke. Që nga të që në kam su harfet e para dhe mësus të tanë që në kam su shkojt e para, dhe i të ata që kemë marrë djetë vaja. O Zotë, më shëreshë që këpën bazin, më shëreshë që Albanin, më shëreshë që më në theminin, o gjallar për të cire kemi përfitur shumë në jetën tonë dhe shumë për e besimtarë. O Allah të gjithë o gjallarët, u dhëzoj, më shiroj, fali, jepu bereqet në jetën e tyre, jepu sukses në vetën e tyre. O Allah të që kemi shok, shte dashninë mes neve, sinceritetin mes neve, përkrahen dhe ndihme për njëri tjetën. O Allah, në qelë dyrët e hajrit, në i shto punë të mira, dhe në ebë vullnat dhe elan për të vazhduar në to, dhe sa të takojmë ti, ja Rabbel Alemin. O Allah, në i largot të gjitha pengesën nga punë të mira, në i largot të gjitha vështirësit, o Allah, qeli dyrët e hajrit, nga qili dhe toka,
Ve kayıt ben gösterdiler ki ya Rabbel Alemin. O Allah. O Allah. Pranay pranay ve duat et ona, adurim et ona. O Allah fari yılazı temi. Mota temi ya. Niba temi, mesa temi. Yepu suksesi de bereket. Ruhin ka zhuve keçe. Triven ka familia yon që janë afer martesis, yepu kismet hayrit. Ata që janë shkullim, yepu sukses. Ata që kanë probleme shëndetin, yepu shëndet ya Rabbel Alemin. O Allah në farë dhe në mëshiro. Dhe për neve pra në këtë adhurimit tona, o zot këtë besimtarve, që nga dhejmë e sam, e dhejmë sot fali dhe mëshiroj, fali dhe mëshiroj, fali dhe mëshiroj, vepat e mira për tyre pra nëj, lutit e tyre pra nëj, o Allah, në ebë gjendit firdaus, o Allah, në ebë gjendit firdaus, o Allah, në ebë gjendit firdaus, o Allah, në ruaj nga zjarëmi gjehenimit, o Allah, në ruaj nga zjarëmi gjehenimit, o Allah, në ruaj nga zjarëmi gjehenimit, në bën shëqëruas të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam gjendit firdaus, Salavat edhe selam i dërgojmë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.